Skandal, grabitet depoja e armëve në Pashaliman. Një ngjarje e rëndë dhe e pa precedent ka ndodhur në bazën ushtarake të Pashalimanit në Orikum. Sipas informacioneve, bëhet e ditur se është grabitur depoja e armëve gjatë natës. Bilanci vjedhjes raportohet të jetë 3 armë automatike, ndërkohë mësohet se janë shoqëruar 5 ushtarak në lidhje me këtë grabitje të pa precedent në historinë e ushtrisë shqiptare. Sipas burimeve, roja përgjegjës nuk ka qenë në vendin e punës në kohën kur ka ndodhur ngjarja.